He, ti mirë që na sollën jalme. Po ne vetëm lekë të fugonit kemi, si do ja bëjmë për gjitha këto shpenzimet? Do ta bëjmë, çfarë do bëjmë? Ej, kam fol Instagram me një Montana, po dukej që kishte lekë. Kishte foto profili Ferrari. Po, po si ishte kështu si paraqitje? Ferrari ishte yll. Po, ky Montana? Po ku që vuni re atë mi goc? Un pash makinën, vetëm makina duhet pas se shoferi është thjesht një numër. Ah, çjeti. Goca, si kaluat? Mirë. Mirë? Tjenim. Pak lekët e shezlonit, ju lutem. Oh, po unë harova për të folin të makina, e di që kete? Do presë të shpak sa të vida, shurim se ti bagua në i lekët, mirë? Mirë, këtu e... Welcome to Central Bank. A u bëka këtu, olla, u, dhe a i qik, u, që a u bëka këtu, u, unë jam manjak në dimër, jo tani mbe arë që bem ka sapë fare, olla. U, bo. U, olla, që ko? E, më fole gjimon, tane a muati, më sire, e, më apë ka bërë. Ej, këm duke të është i dashurim. Qiko, ti ndaj mja dy gjëra, të duket, po pse, ka që e madhe që nga rada e kinezve që në qike e ka që e pas sigur ti në vete? Hë? Djali, djali, në rrasë se i dashur i kësaj, do më japësh pak lekët e qadrës, se më tha kjo. O zëmra, që është kjo gol që Ibrahimovic, o dhe nga arku 16, që është kjo gol shuja? Do lekët e kësaj ti? Dëgjo qik, zëmra, që fëse unë do paguaj, shtyje qik atë dyshen të ndi, shtyje qik, hajde këti. Hajde këti. Po dale pak, ola, qa në gjitha ato që keni marë, o zëmra? E, po, në erdhë një dyshoj që qëpare dhe i që rasëm. I që rasët? E, u të reguat pak kavaliere. U të reguat ju kavaliere? E, o më hëngrit një mërtje, më hëngrit. Po mirë, dëgjo, po ishe që ishe, pëse zbërë edhe fejes dhe vlajt, a i që qafe, e? Ishe që ishe, thëmë. Të ta mendoj. X-et jap më vonë. X-et jap më vonë. Vazhdo. O, të keqen të... E, di gjoqik, se unë vetëm njërën kam vëndek ishe zloni. Do shtu eshte avëdhe tjetërën? Si thua? A, të keqen. Opa. Eje, sigur do vje me vlajnë. Sigur do vje unë me vlajnë. Po miros, që dalë unë juve dyave, e? Unë ka imë, o, me 5 goca zëma, resht. Edhe të 5-tave ju erdi rada 3 herë me mua. E kupton apo jo? Tregon mua, di. Po dale. O, zoti madh nuk më kuptove fare. Unë prandaj nuk kam marrë të shoqen me vete, vetëm për vllajin tënd që ti bëj pak shoqëri. Po mirë, po unë thashë se ishte puna ndryshe, për vllajin tim e ke marrë ti. Po, e di si e kam vllajn unë, moj. E di si e kam vllajn. E kam vlla fare, e kam. Më në tregon mua, dem, ka, kalo vla, gjitha i qunë, vla. Hajde, patatina letra domino gazeta. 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 Kur s'ka lekun a byrekun? Hajde, kur s'ka lekun a byrekun? Wow, sa të nxja ka ky, ma, vla jotë është. Hajde, tu hajde. Montana! Mos u afro. O zot, po qa janë të shakara mes plajës, dhe se kuptoj fare, qa janë? Dhe gjo, ke një 2.000 lekësja aty, të plotsoj 10.000 lekësjin që të vend të amë në i sanduish, se vdisha nga djevë një për cëllova, pa të kitë në djevë. Gjo, se përta... Që nga shumë shakatorë të gjithë. Qa është? Shakatiste. Pa shka humorizmi. Po, pa humorizmi, po. Ky, që a thua, ky punon në Qipro, në estratën profesioniste të komedicistve. Të konuati, bën atë shitësin ambulancë. Ambulant, Montana, ambulant. Baltja, edhe shqit dhe e mëndi. Ti të kishe mëndi eshe për deputet, nuk shi si e byrek tu në plajë, tregon muati. Qa po bënë, me trego pak qa po bënë. Po punoj. Po punon ti? Po. E po pëse po punon, Ola? Po punoj që të nxjerë lekët e mia me djerë, sepse djersa është bekim. Dhe bekimi është mjeku, se njo një mjek që ka një bekim. Qa thua, dhe bekimi është mjeku. Po. O zot, o zot.
O zot, o zot. Më ndigjo pak mua, si erdhëm në plazh, vla, lëshuje në tokë atë mos më turpëro mua. Merr vesh apo jo? Nuk e ke fajin ti, vla, e ka fajin plaku. Se kur po të zinde ty me plakën po shkonde filmin për ballimi, e kupton apo jo? S'ke fajin ti, vla, ndaj. E... Po këto... O zemra. O shpirt, hë? O zemra, hë? Më po më pjetë ndo një gjë. Të më pjetë ndo një gjë. Pa. Digjë. E di qa bi për t'ju, qa do ti? Do qumë është balene, të futem në deta ka balene për veshi, e ta mjela aty si lop. A zanë, po jam ajo duen për një gjë nga këto lokali. Jo, po zbëjnë ato, janë të prishura, qi do? Nuk bëjnë për zoti, janë të prishura, qi do? Kamarier! Kamarier! O quni! Ua, se Samir, si se arove shqipe, një kone direk. Quni! Po? Të lutem, shiko, do më bësh një, frape koktejl? O zëna, nga jeti, nga klina jeti, frape koktejl, qa është? O frape o koktejl, qa doni? Një kafe! Një kafe, kafe. Po thua një kafe, frape koktejl. Shiko, të lutem, do më bësh edhe për shoqëri, që tash... Jo, jo, nuk dua briosh, prit, karkalec, po prit, se ishte këtu në internet, a lexoj si është. Dale, o ti zëmra, dale qiko, kafe me karkalec, që cok. Karkalec friture dua. Karkalec friture me kafe. Qaj ke Voldemorti të Harry Potteri, qaj ke? Pajta poti? Keni kukurec? Kukurec? Pa. Keni? Kukurec në mëngjes? Okej, ashtu më bëj mua dhe mish vici për ta shoqëruar, një kile më bëj. Më falë, do të bëj një pyetje. Bravo, zemra. Po ju, të sjell ndonjë gjë? Mua më sill çikakull, ta mbaj te qafa valla, se si jam mirë fare. Më sill çikakull, të lutem. Çikakull mua, të lutem. Thuni? Do byrek. Faleminderit, jo. Kush ka lekun ha byrekun? Po pushore, pushore, pushore. Do të sjell. Jo, faleminderit, kam grën. Ik valla, ik, ik. Ik si koha, ik. Montela. Po. Ulmu këtu se kanë ardhur nga Tirana për ti. Ulu këtu po them. Ku ulu me atë po them se kanë. Nga kanë ardhur? Nga Tirana. A, prandaj po thosha un ku i kam parë, to ishin ato goca që ishin te fugoni Florës. Ua, po pse nuk me fugon lëviz ti? Un me fugon? Hë? Po vi me autobus? Është po pusho. Pus. Po tre nuk ka o Montana, ish me i liri. Pusho, pusho. Sa i deset, shumë. Po, shumë, në ashkriu, zëma, në ashkriu, në vdisha me lot njerë. I kullu po. Të ka jo, i kullu me vrap. Me vrap ullu të ajo, po të themë. Jo, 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 jo. Ajde, ajde. Si, ore. Po, që a thua Montana se mashkulli është si punë e qelqit, po u thyë nuk gjitet më. Me vrap aty, po, me vrap aty, po, të lutem, mos. Do të ndëroj gjakun, po, me vrap aty, po, them, do të ndëroj gjakun, me vrap aty. Ullu. Ullu qik aty, pa ullu qik. E, në gjithu pak më sipër. Si? Në gjithu më sipër. Jo më shumë rehat, jam më këtu. Në gjithu pak më sipër. Në gjithu më sipër, o. Gjithu, po, në gjithu më sipër. Të thot, gjithu më sipër, be e këshu. Në gjithu më sipër, be e këshu. Hajde, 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 hajde pak më sipër. O, të lutem, hajde shtriu këtu me mua. Goca, të lutem, se njerë ndodhe keshja, të lutem. Të lutem, hajde dhe pak më sipër. Ullu më sipër, ullu. Ullu më sipër, ore, kafsh, ullu më sipër. Hajde, ua, si bon kë. Po e ka që këshu të vështirë në fillim, se ka shumë energji për brënda e ka frikti për dori. Hajde, po. O zot. Se i rezet që? Po, po. Ha. Shumë i mirë. Dishjo, se ndoshta ti duhet që ti dishe aty gjera. Pa, më thua, jepi, hajde. Montela, Montela, i fort. A je gati? Uum, të lutem, jepi. Jepi. A ke 2 minuta kohë të të flasë për zotin të një hova? Mis jemi kësu afër, po themu. A më ndashi që apo jo, thua? Jo, kupive kafe, i dërgove gjinet në shpi, apo i more me vete, la, se mora veshu të. He, qa bëre? Je në Terezia, po Montela, po fërkoj qiko, vla, fërkoj qiko. Më thoj, po fërkoj, ori qo, fërkoj. Kështë i miti. Në, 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 në. Erdëm këto, motra! Se di qaj anë, vla, do kënë qina i këshu, dale? Porosia. Porosia? Porosia. Ju përstë mirë. Supengove do të rrugës të bje të thuje qapë, nuk e bje do të? Mirë, mirë, vla, ro. Bëj foto, zemra. Hajmë. Jo, jo, o e, i dhe në Instagram, e, mbar. Super fare, dolje. Si super fare.
kaq nuk e hëngrët? Po, çuni merri se dua më. Sot mund ta hani se dua. Do më haj mua lek në Instagram. Për Instagram e doni. Po çfarë do më haj telefonin? Më haj telefonin. Do hap live në idhem na shkëmbi. Më haj telefonin, më jeni interesi apo s'jeni interesi ju më? U. Për kaq që donim neve. Po çish ajo puna tani? Nuk e gjej. Dorim këtu gjithë natën zëmra. Gjithë natën do ndezim një zjarr këtu në mes, se lek për hotel s'kemi. Kështu që, mirë. Ti seriozisht e ke shkëtim? Po shumë seriozisht e kam, se ç'është kjo? Lek ti? Unë? Biellafi. Biellafi shumë na fut. Shumë. Ju lutem, mbaj pak lekët. Të mbash ti lekët. Të mbaj pak lekët në turnë. Do i mbash ti lekët. Do ti mbash. Po et më bëj çik llogarinë këtyre. Ç'a problemi ka? Ja, lekë këtu. Po po. Të ta japun 6000 lekësin tim? Ja. Kushore, kushore. 125.000 lekë bën. 120, më thash se sa bëni, 125. Sa? 120, avash është normale, avash, jeni jalë. 125.000 lekë. Por e qa bëni. Problem është për 125.000 lekë. Më kruaj pak, më kruaj. Ta se ja kam fshyë lekët vetës. Baj, na, ja ujke. Baj. Ikë shiko alim. O, cuni. Hëvla. Janë 125.000 lekë të reja, në fakt. Ama. Në zjeri lekët, pëse bëm katë? Sa janë la? 125.000 lekë të reja. Do me thënë 1.250.000. Po pse olla, sa lekë çadra? Po avash shiko 87.000 lekë çadra, avash me benzinë ke çadra apo me çaj ke olla? Çadra më. He? Me çaj ke. Po karkalec ju, që është kjo karkalec olla, 230.000 lekë karkalec olla. E kape veti, u fute vete kape, qa bërë? Është karkalec ju ku në fakt edhe. Ashtu, he? Po mirë, do bëj një pyetje, ne tani bëm plazh apo na bëre transplant zëmre, se mora vesh fare.